Unë vetë personalisht jam dirë shumë mirë që ku ka hy Ludo këtu mbrënda, edhe pse është... Sepse realisht Ludo ka karakteristikat e një lideri. Më dëgjoni pak? Ludo ka karakteristikat e një lideri dhe ka opinionet dhe mendimet, badje, strategjin dhe energjin për të cilën unë jam dakord gati deri në 100%. Mirë, Alba. Dhe kështu që... Mos e beso, Alba. Okej, Alba. Kështu që... Në rast se deri para një jave unë isha në demotivim për të vazhduar lojën, momenti që erdhi Ludo, unë thash, okej, erdhi një lojtari fort, strategi fort, me të cilin do të vazhdojmë përpara. Mirë, Alba. Veç pak, Alba me dëgjon. Alba me dëgjon. Drejtu. Erdi Ludo që të ndryqoj shpinë, sepse ju ishit të filmur dhe rita në Alba, më dëgjon. Ka ndryqoj Mos e merrni në aspektin emocional, merrni pjesë në aspektin e lojës, strategjisht dhe të luajturit këtu mbrënda. Dhe ju, grupi juaj për mendimin tim, ka 2 grupe. Një grupi dështuar dhe një grupi suksesshëm që funksionon me strategji.